Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur në manifestimin kushtuar 12 vjetor të Universitetit Isa Boletini në Mitrovic. Faleminderit që keni gjetur kohë për të shënuar bashkërisht këtë përvjetor të këtij institucioni të arsimit të lartë në Kosovë, të themeluar me 6 mars të vitit 2013. Universiteti Isa Boletini në Mitrovic ka qenë rrjedhoj e një tradite 50 vjeçare të arsimit të lartë në qytetin e minatorëve, që kishte nisur me shkollën e lartë teknike në vitin 1961. Për këto dhe të tjera që ndërlidhen me Universitetin Isa Boletini në Mitrovic, ftojmë ta merr fjalën rektorja profesor doktor Nurten Deva, urdhëroni e nderuar. Shëndetje spari. E nderuar drejtoresh e arsimit në komunën e Mitrovicës, profesor doktor Drita Kadriu, të nderuar drejtor të shkollave të mesme, të nderuar prorektor, dekan, prodekan, të nderuar anëtar të këshillit drejtues, të nderuar mësimdhënës dhe staf nga administrata, të dashur student dhe studente, të dashur nxënës të pranishëm nga shkollat e komunës tonë, zonja dhe zotrinj. Kam kënaqësinë e veçantë që t'ju përshëndes në emër të Universitetit Isa Boletini në Mitrovic dhe t'ju uroj mirëseardhje në këtë manifestim për të shënuar 12 vjetorin e themelimit të universitetit tonë. Është bukur të shohësh sot këtu bashkarisht student, ish student, profesor, student të arshëm e të tjerë të mbledhur në një kampus modern universitar. Brenda 12 viteve kemi përjetuar një ndryshim të madh. Jetën e këtij institucioni e kemi nisur në hapësirat improvizuara të Trepshës, pa kushte, me pak staf, por me pasion dhe vullnet të madh, dhe pas 12 viteve duket një histori e tërë. U jemi mirënjohës të gjithë atyre që kanë qenë pjesë e rrugëtimit të suksesshëm të Universitetit Isa Boletini në Mitrovic. Gjithsesi, u jemi mirënjohës gjeneratave të mësimdhënësve dhe të gjithë atyre që kanë qenë pjesë institucioneve akademike në qytetin tonë prej vitit 1961, kur është themeluar shkolla e parë e lartë teknike. Tradita akademike padyshim si na ka ndihmuar që ne të konsolidohemi shumë shpejt, prandaj sot të mburemi me studentën tanë, me sukseset e tyre jashtë dhe brenda vjetit. Prej themelimit e deri më tani në të dy nivelet, pra në bachelor dhe master, kanë diplomuar gjithsej 2414 studentë. Prej atyre, në nivelin bachelor kanë diplomuar 2029 studentë dhe 1364 femra në mesin e tyre dhe 665 meshkuj, ndërsa në nivelin master kanë diplomuar gjithsej 385 studentë, prej tyre 207 femra dhe 178 meshkuj. Sukseset e tyre janë edhe suksesi i përbashkët. Arritjet e tyre janë padyshim edhe arritjet e mësimdhënësve, familjeve dhe shoqërisë sonë në përgjithësi. Për të bërë edhe më madhështore këtë festë tonën, kjo ngjarje përkushton edhe epopenë ushtrishtërimtare të Kosovës. Përkulemi me respekt para sakrificës së Adem Jasharit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit që mbajnë të ndezur pishtarët e lirisë dhe përparimin tonë. Të nderuar të pranishëm, më lejoni në fund që t'ju uroj 12 vjetorin e Universitetit Isa Boletini në Mitrovic. T'ju falenderoj dhe përgëzoj për kontributin tuaj dhe për vendosmërinë për të vazhduar drejt sukseseve të reja. Ju falenderit. Faleminderit rektore. Bashkë me ne në këtë manifestim është edhe drejtoresha e arsimit në komunën e Mitrovicës, Drita Kadriu, të cilën e falenderojmë për pjesëmarrje dhe e ftojmë për një fjalë rasti. Urdhëroni e nderuar. Falenderës. Nderuara rektore, zonja Deva, prorektor, stafi administratës, dekan që jeni prezent këtu, mësimdhënës të Universitetit Isa Boletini, shumë dashur student, shumë dashur nxënës të shkollave profesionale të Mitrovicës. Jam shumë e lumtur që sot keni ardhur në këtë institucion shumë të rëndësishëm që ju pret juve këtë vit të regjistroheni. Shumë nderuar drejtor shkollave, koleg Luan Abdullah Sami, vërtet nuk ka kënaqësi më të madhe se festat dhe përvjetoret e shënimit të sukseseve. Universiteti Isa Boletini në Mitrovic është një tregim suksesi se si një institucion brenda 60 viteve, më shumë se 6 decenje,
rritet dhe zhvillohet vazhdimisht falë mbështetjes së stafit akademik dhe vizionit leadershipit edhe të shtetit edhe të institucionit. Nuk ka hiç më mirë se ne për 12 vite e ndjejmë bashkarisht rritjen e shkollës së lartë teknike në universitet. Kemi shumë modele të mira të studentëve që ju, staf akademik i nderuar, i keni përgatit për jetë. Do të ndaj një tregim me ju, unë isha në një komision të zgjedhjes së studentëve të Fulbrightit në ambasadën amerikane dhe erdhi një vajzë e re shumë dhe duke që vinte nga një familje e viseve rurale, duke se ishte një vajzë nga familjet që studentët e parë i kishin nga ky brez. Për befasi, ajo vajzë me emrin Shpresa shkëlqeu në intervist. Dhe njërë ndër pyetje që unë ja shtrova, tha Shpresa, mas 10 viteve ti do të kthehesh në Universitetin e Mitrovicës. Ku e sheh ndryshimin? Përgjigjja e saj ishte shumë përmbajtësore, edhe du me nda me juve. Tha, unë si studente dëshiroj të mësoj më shumë për teknologjinë se sa për historinë e teknologjisë. Dhe e sheh një çfarë vizioni kjo vajzë ka arrit me ndërtu në Universitetin Isa Boletini. E dinte sakt që duhet të ndjekim hapat e zhvillimit drejt nevojave që i ka shoqëria. Shpresa ka shku në Amerikë në studimet e masterit dhe prej aty i ka vazhdu studimet në Gjermani në nivelin e doktoratës. Pse është me rëndësi për mu të ndaj me ju vesh njërin nga këto tregimet, sepse është kuadër i cili është përgadit nga shkolla fillore, shkolla e mesme, universiteti, studimet bazë në qytetin tonë dashur në Mitrovicë. Është përgadit nga ky staf akademik, mësimdhënës e profesor në universitet, dhe sot ajo në Gjermani është një model i hulumtuesës shkencore. Prandaj unë besoj të brezi i ri që jeni këtu, ju student dashur, ju nxënës dashur, që shumë shpejt do ta bëni ndrimin e brezave duke sjell idetë e nevojshme që i ka arsimi i lartë sfidat me të cilat ballafaqohet e ti zbatoni ato aty ku ne i kemi fillu, po sigurisht pa ju nuk mund t'i bëjmë. Për shembull transformimi digital i sistemit arsimor. Pastaj sfida tjetër është siguria e financave të qëndrueshme, si do ta bëjmë si politikë të re financimin e arsimin e lartë. Keni ndëgjuar që duhet të bëhet mbështetur në performancën e institucioneve. A janë institucionet e gatshme të ballafaqohen me këtë temë? Tjetër sfidë është studimet lidhura me nevojat e tregut punës. A është stafi akademik i gatshëm t'ja ofroj studimet studentëve karshit tregut edhe vendeve që ata kanë me punu? Ju dashur student e shumë dashur nxënës që jeni këto. Shekulli i juaj jetësor veç sa ka fillu. Ju edhe 50 vjet nuk shkonin pension. Prandaj ne duhet kemi më shumë përgjegjësi edhe gjithë ne si Kosovë që atë shkencën e futuristikës të ardhmës ta bëjmë praktike që të hapim shtigje për juve student dashur, për juve nxënës dashur. Në përvjetore si kjo, Mitrovica përvojën nuk e ka 12 vjeçare, e ka mbi 6 dekada, e ka 70 e kusur vite përvoj në arsim të lartë. Nuk mund të themi se jemi tri. Kemi boll vite që ne ti adresojmë sfidat, ti riorganizojmë kapacitetet akademike, se na me qëta njerëz jetojmë dhe punojmë, nuk kemi njerëz me hudhë, por të afrojmë idetë edhe mundësit për zhvillim studentëve, brezave të ri që duhet na krijojnë, ne që shkojmë pension, na krijojnë kushte më të mira të jetesës, ju brez i dashur, i nxënësve dhe studentëve.
qoftë ky 12 vjetor i gëzueshëm e me plot suksese, edhe në procesin e akreditimit, edhe në procese tjera të punës që ju presin, e u bëfshi 120 vjet e më shumë. Gëzuar, rektore gëzuar, falenderoj shumë. Faleminderit të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj. Festa e universitetit tonë përkon me epopejën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në shenjë nderimi dhe respekti për komandantin legjendar Adem Jashari dhe gjithë të rënët, ftojmë me kënaqësi para jush studentën tonë Laurta Dobërdoli që të luajë me violin instrumentalin Mora Fjalë. Urdhëroni Laureta. Faleminderit shumë Laureta, atëherë për ta bërë një rikapitulim të 12 viteve të këtij institucioni, kemi menduar që të ftojmë student dhe ish student të cilët janë dalluar me arritjet e tyre, duke qenë ambasador të Universitetit Isa Boletini dhe duke na bërë krenar me sukseset e tyre. Janë shumë, por kemi zgjedhur nga një për secilin fakultet, që të ndajmë me neve rrugtimin e tyre të suksesshëm. Me qenë se ish studenti i Fakultetit të Gjeoshkencave ka munguar, sot ftojmë para jush ish studenten e Fakultetit të Teknologjisë Ushqimore, Melisa Bruqi, që të prezantoj të arriturat e saj, por gjithsesi edhe përvoja si studente dhe rrugtimin pas diplomimit. Urdhëroni e nderuar. Përshëndetje. Kam nderin dhe kënaqësinë të jem sot këtu me ju, si një ish studente e Fakultetit Teknologji Ushqimore në Mitrovic, njëri ndër fakultetet më të shquara për momentin. Në kohën kur në vitin 2018, kur kam ardhur nga Peja, pasi që jam një vajzë nga Peja, dhe kam regjistru Fakultetin Teknologji Ushqimore në Mitrovic, gjithë shoqëria më ka pyetur se pse e ki përgjedhur Mitrovicën. Mitrovica ka qenë dhe do të jetë, po besoj gjithmonë, njëri ndër universitetet më të njohura, pasi që ka një përvojë shumë të gjatë akademike. Kështu që edhe pse ka qenë një vështirësi e madhe studimeve, studimet që i kemi pasur me kolegë tonë, të gjitha sfidat i kemi kapërcyer për më së miri me ndihmën e shoqërisë të re që e kemi kriju në Mitrovic dhe fal profesorave dhe asistentëve që kanë qenë të gjithë jashtëzakonisht të mirë. Po ashtu, pasi që kam përfunduar studimet për bachelor, kam pasur fatin të hy në
në punë praktike në korporatën Rugova, ku sot fal punës dhe përvojës që kam, jam ende aty në pozitën teknologe dhe menaxhere cilësisë ushqimore në korporatën Rugova. Korporata Rugova njihet për suksesin e madh që e ka pas, edhe po besoj që edhe ajo është krenare me mu, fal përvojës edhe punës që e kam bërë gjatë këtyre viteve. Dhe po ashtu, gjatë punës kam përfunduar edhe studimet master, pra edhe duke punuar, por edhe duke vazhduar studimet post-universitare, ku edhe vlen të ceket se të gjithë profesorët kam pasur një mirë kuptim të jashtëzakonshëm për neve që punojmë. Pra, qoftë për studime, qoftë për pjesën laboratorike, ka qenë një ndihmës shumë e madhe për neve si persona që jemi në punë. Gjithmonë do të jem falëndëruese ndaj Universitetit Isa Boletini. Gjithmonë do të mburem për vendin edhe për shkollimin që e kam bërë në këtë vend. Do të jem jashtëzakonisht mirënjohëse, kështu që i inkurajoj të gjithë studentët që të mos ndalen, të vazhdojnë, dhe ky universitet, siç tha edhe zonja më herët, nuk i ka vetëm 12 vjet, nuk e ka vetëm 12 vjetorin. Na e dim që Universiteti i Mitrovicës është shumë më i madh. Ka dekada. Kështu që po shpresoj që nuk do të ndalet asnjëherë dhe gjithmonë nga ky universitet të dalin pjesë sa më të mira të këtij, nga ky kuadër. Faleminderit shumë edhe një herë, faleminderit për ftesën dhe gjithmonë shpresojmë për më të mirën të universitetit. Faleminderit. Faleminderit të nderuar. Tani është radha për studenten e Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike dhe Kompjuterike, Rozafa Ajrizi, të na rrëfej për përvojën dhe sukseset e saj. Urdhëroni Rozafa. Të nderuar profesor, student dhe të gjithë pranishmit. Unë jam Rozafa Ajrizi, studente e vitit të tretë në Departamentin Shkenca Kompjuterike dhe Inxhinieri në Universitetin e Mitrovicës Isa Boletini, dhe gjithashtu bursiste e këtij institucioni. Është nder dhe kënaqësi e madhe për mua të qëndroj këtu para jush për të ndarë rrugtimin tim tash për gati 3 vite. Dua të kujtoj ditën e parë që kemi kaluar pragun e këtij universiteti bashkë me pjesën tjetër të gjeneratës. Ndoshta nga gëzimi i fillimit të një rruge të re, apo fryma e mirë që më dha universiteti, që nga fjalimet e para nga prijetarët e këtij institucioni, që na uruan mirëseardhjen, kam ndjerë një mbështetje të jashtëzakonshme dhe na ka bërë të ndjehemi të mirëpritur dhe të përfshirë në një mjedis akademik të frytshëm. Pastaj takimet e para në orët akademike me profesorët ishte një përvojë inkurajuese. Për rastësi, takimin e parë e kishim me shefin e departamentit, profesor doktor Beratu Ikanin, i cili me përkushtimin dhe vizionin e tij ka krijuar një ambient të shkëlqyer akademik. Do shumë thënie jetësore dhe akademike që na dhanë profesorët tonë, mbaj mend të parën që na thanë: nga ju presim më të mirën dhe bashkë do ta bëjmë dhe do të punojmë për më të mirën. Nuk mund të mos përmend në përgjithësi profesorët e mi gjatë këtyre viteve, të cilët që nga viti i parë kanë qenë përkrahas dhe uzues të jashtëzakonshëm. Ata nuk kanë kursyer asnjë përpjekje për të na inkurajuar që të mësojmë më shumë, duke na ofruar çasti në materiale të përditësuara, kurse të ndryshme dhe trajnime që na kanë ndihmuar të zgjerojmë horizontet tona intelektuale. Po ashtu, ata ishin të gatshëm të na ndihmonin në çdo kohë dhe të palodhur. Pasioni dhe përkushtimi i tyre na kanë ndihmuar të përvetsojmë njohuritë më të avancuara dhe të zhvillojmë aftësi praktike që do të na shërbejnë gjatë gjithë karrierës sonë. Një pjesë e theksuar e rrugtimit tim është se kam kuptuar rëndësinë e kolektivit. Shkëmbimi i ideve, ndihma reciproke dhe puna në grup na kanë ndihmuar të kapërcejmë sfidat së bashku dhe të arrijmë rezultate të larta, qoftë në grup apo edhe individualisht.
Falë këtyre përvojave dhe njohurive që ka marrë gjatë studimeve, aktualisht punoj si asistente e mësimdhënies në Gjimnazin Britanik të Teknologjisë dhe ligjeroj pikërisht lënë të fushës së teknologjisë informative, për cilën kam ndërtuar themelin pikërisht në këtë universitet. Përvoja e mësimdhënies po më jep kënaqësi të veçantë, pasi mund të ndaj me gjeneratat e reja atë që kam mësuar nga mësimdhënësit dhe profesorët dhe projektet që kam realizuar këto. Përvojat e mia në këtë program kanë qenë të mbushura me projekte sfiduese, por njëkohësisht edhe shumë motivuese. Kam pasur mundësinë të punoj në projekte të ndryshme dhe këto jo vetëm që ma kanë ndihmuar të filloj njohuritë e mia akademike, por edhe të krijoj lidhje të forta me kolegë të ndryshëm dhe me profesorë që me të vërtetë e bëjnë punën ashtu siç duhet. Po ashtu projekte të cilat kam pasur mundësinë që të punoj ende me to dhe në aspektin tim profesional. Programi ynë, ku jemi tash, ofron një kombinim të teorisë me praktikën, duke na përgatitur më së miri për tregun e punës dhe për sfidat teknologjike të së ardhmes. Shumë prej nesh tashmë kanë filluar të ndërtojnë karrierat e tyre, qoftë përmes praktikave apo angazhimeve të tjera profesionale. Sot, unë jo vetëm si një studente absolvente e këtij programi, por si një dëshmi e asaj që kur përkushtimi, mbështetja profesionale dhe puna e palotshme bashkohen, çdo gjë do të jetë e mundur. Në këtë përvjetor të 12 të Universitetit të Mitrovicës, Isa Boletini, duhet të festojmë jo vetëm të arriturat e së kaluarës, pra të arriturat e gjeneratave të kaluara, por edhe mundësitë e mira që na presin në të ardhmen, mundësitë e mira që i presin gjeneratat në vijim. Ky institucion është një vatër e dijes dhe inspirimit, dhe unë jam shumë krenare që jam pjesë e tij. Me shumë mirënjohje për profesorët tonë, kolegët dhe të gjithë ata që kontribuojnë çdo ditë për zhvillimin tonë, do të vazhdojmë së bashku të ndërtojmë suksese të reja dhe të shkëlqejmë në çdo hap të rrugës sonë. Dhe do doja të përfundoja me një thënie shumë të njohur. E ardhmja i përket atyre që besojnë në ëndrat e tyre. Duhet të besojnë në ëndrat tona, të punojnë me përkushtim dhe të triumfojnë në çdo sfidë që na sjell e ardhmja. Urime dhe suksese të mëtejshme UIBM. Ju faleminderit. Faleminderit shumë Rozofa. Radha është për Fakultetin Juridik dhe për ish studenten Albulena Ukaj, tash profesoresh universitare në New York. Në pamundësi për të qenë pranishme sot këtu, Albulena na e ka dërguar një video material të cilin do ta shfaqim para jush. Për menaxhmentin e Universitetit Isa Boletini, nderuar dekan i Fakultetit Juridik, të nderuar profesor, alumni, të dashur studentë. Jam Albulena Ukaj dhe kam kënaqësinë që të më skrivi një mesazh për ju uroj të vitorin e themelimit të Universitetit të Provincës Isa Boletini. Në vitin 2015 fillova rutinë time akademike si studente pranë Fakultetit Juridik të Universitetit të Mitrovicës. Pas disa vite studimi në Mitrovicë, në Belgjik dhe disa vite përvojë punoj në Republikën e Kosovës në qeveri, arrita të rikthehem në vitin 2023 sërish në Fakultetin Juridik. Për kësaj radhe, si profesor asistente në fushën të drejtës ndërkombëtare. Kjo për mua të bëhet nga provat më të dashura dhe më të jashtëzakonshme, ndër tjera është edhe për faktin që për momentin që më dashun, atë do të kontribuoj sa të kam. Falas që ndërtova në Kosovë dhe në Universitetin e Mitrovicës, sot vazhdoj karrierën time akademike si profesore në një mjaft të Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Së fundmi jam angazhuar nga Qeveria Amerikane e New Yorkut për hartimin e ligjeve të politikave kushtuare amerikane. Ky është nga shembull për të ilustruar se si Universiteti i Mitrovicës arrin të drejtojë drejt suksesit dhe realizimit të ëndrave. Për gjatë këtyre 12 viteve, Universiteti i Mitrovicës ka prodhuar një numër të madh të profesionistëve të cilët funksionojnë në Kosovë dhe në mbarë botën. Dërkaq, për studentët që sot ndodhen në vendin ku unë isha dikur, ju ftoj që të punoni me përkushtim. Universiteti sot po i përgatit për të ardhmen nesër. Ju jeni të aftë, të talentuar dhe me presë të shohë së largë të arrini. Universiteti i Mitrovicës do të jetë për herë pjesë e ime, ashtu siç edhe unë do të jem për herë ambasadore e vlerave të tij kudo që shkoj. Urime të ndërtuarin e universitetit tonë. Ju përshëndes nga Shteti i New Yorkut dhe dëshiroj suksese në historinë tim tuaj. E falenderojmë Albulenën dhe i urojmë suksese të mëtutjeshme. Ndërsa, ftojmë me radhë ish studenten e Fakultetit Ekonomik, Sevdije Zeqiri, e cila ka vazhduar suksesshëm karrierën e saj pas diplomimit në Universitetin Isa Boletini në Mitrovicë. Urdhëroni e nderuar.
Përshëndetje të nderuar. Sot është një ditë e veçantë, jo vetëm për universitetin ton, por edhe për mua personalisht. Të qëndroj këtu përpara jush dhe të ndaj rrugtimin tim është një nder dhe privilegj shumë i madh për mua, sepse ky universitet ka qenë piknisja e një udhëtimi të mbushur me përkushtim, sfida dhe shumë suksese. E di që rrugtimi akademik dhe profesional nuk është asnjëherë i lehtë, por ajo që ka mësuar gjatë këtyre viteve është se me përkushtim, punë të palodhshme dhe vizione të qarta, gjithçka mund të arrihet. Studimet e mia I kam filluar në Universitetin e Mitrovicës para 5 vitesh, në Fakultetin Ekonomik, në drejtimin biznes dhe menaxhment, ku për 3 vite kam pasur fatin të jem bursiste dhe njëra nga studentet më të dalluara të universitetit, sepse ndjeva gjithmonë përgjegjësinë për të dhënë më të mirën time, për krahas punës time të pranishëm për të dhënë kontributin e vazhdueshëm në rrugën e dijes, ishin edhe I tërë stafi akademik I Fakultetit Ekonomik që meritojnë një falënderim të veçantë. Pikërisht në këtë universitet realizova publikimin tim të parë shkencor, një arritje që jo vetëm më motivoi për të vazhduar më tej, por edhe më mësoi rëndësinë e punës kërkimore dhe ndikimin që mund të kemi përmes dijes. Përkushtimi dhe pasioni më quan drejt përfundimit të studimeve me një mesatare të shkëlqyer, që në parim ishte një tregues I punës dhe disiplinës sime, por që për mua ishte një siguri që isha në rrugën e dur për të ndërtuar një karrierë të suksesshme. Pak para diplomimit pata mundësinë të filloj punën praktike në sistemin bankar, një hap që e konsideroj vendimtar në rrugtimin tim profesional. Kjo përvojë më ndihmoi të kuptoj më thellë dinamikën e sektorit financiar, duke u përballur drejt për drejt me sfidat dhe mundësitë që ofron industria bankare. Ishte kjo një periudhë ku teoria dhe praktika u ndërthurën në mënyrë të përsosur, duke më forcuar më tej njohuritë dhe përgatitjen për tregun e punës. Pas diplomimit nuk u ndala. Vendosa të vazhdoj studimet e mia master në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Ekonomik, në Departamentin e Marketingut. Por suksesi im akademik më dha edhe një mundësi tjetër unike, një bursë të plotë për studime në Kolegjin e Biznesit në Mitrovicë, në drejtimin International Management and Leadership. Mundësi kjo e cila më bëri që të sfidoj veten edhe më shumë, duke ndjekur paralelisht 2 programe master dhe duke u angazhuar maksimalisht për të arritur rezultate të larta në të dyja. Përveç angazhimeve akademike, rrugtimi im profesional u bë edhe më sfidues, por edhe frytdhënës. Në të njëjtën kohë pata fatin të punësohem në sektorin bankar, konkretisht në bankën lidere në vend, në bankën Raiffeisen, ku brenda një viti arrita të promovohem në 3 pozita të ndryshme, duke marrë përgjegjësi të reja dhe duke u ballafaquar me sfida gjithnjë e më të mëdha. Ky promovim nuk erdhi rastësisht, por ishte rezultati punës së palodhshme, gatishmërisë për të marrë përgjegjësi dhe vullnetit për të dhënë kontribut real në institucionin ku punoj. Gjithashtu, një nga momentet më të rëndësishme në karrierën time bankare ishte edhe pjesëmarrja ime në implementimin e ideve të reja të ndërtuara me inteligjencën artificiale në sistemin bankar. Ky projekt jo vetëm që më ka mundësuar të zhvilloj njohuritë e mia, por gjithashtu ka ndikuar në inovacionin dhe përparimin e sektorit. E sot, jam vetëm një hap larg diplomimit në 2 fakultetet ku studioj, duke përmbyllur një kapitull të rëndësishëm drejt marrjes së 2 gradave master në 2 degë të ekonomisë. Andaj, në këtë ditë, për të gjithë studentët në këtë sallë, por edhe për ata që nuk janë, dua t'ju them se të gjitha këto suksese nuk janë arritur rastësisht. Pas tyre qëndrojnë net të shumta pa gjumë, sakrifica të përditshme dhe përkushtim I pamos. Por mbi të gjitha nuk do të isha këtu pa mbështetjen e palëkundur të familjes sime, që gjithmonë më ka motivuar të ëndroj më shumë dhe të mos ndalem për asnjë moment. Rruga drejt suksesit është e mbushur me sfida, por gjithmonë kam besuar se pasioni dhe vendosmëria e palëkundur janë çelësat për të arritur gjithçka që dua. Andaj, besoni në veten tuaj, vendosni synime të qarta dhe punoni me përkushtim. Sfida do të ketë gjithmonë, por suksesi nuk matet me numrin e pengesave, por me vendosmërinë që tregojmë për të ecur përpara. Suksesin e ndajnë nga dështimi vetëm ata që nuk ndalen, pavarësisht sfidave që hasin. Universiteti është themeli, por suksesi juaj do të përcaktohet nga dëshira dhe vullneti juaj për të shkuar përtej kufive që mendoni se ekzistojnë.
Dhe pikrisht për këtë arsye sot jam këtu, për të dëshmuar se gjithçka është e mundur kur ka vizion, punë dhe vendosmëri. Dhe sot, kur reflektoj mbi këtë rrugtim, e di që çdo sfidë, çdo orë e kaluar duke studiuar, çdo hap i hedhur me frikë drejt së panjohurës, kanë qenë dhe mbetën pjesa më e bukur dhe më e vlefshme e këtij rrugtimi. Universiteti i Mitrovicës ka qenë dhe do të mbetet vendi ku gjithçka filloi për mua, dhe për këtë do të jem gjithmonë mirënjohëse. Në këtë përvjetor të 12, dua t'i uroj këtij institucioni edhe shumë vite suksesi, duke vazhduar të frymëzoj dhe të formoj breza të rinj profesionistësh. Uroj që të mbetet gjithmonë një vatër dijeje, inovacioni dhe mundësish për të gjithë ata që si unë dikur ndërrojnë të ndërtojnë një të ardhme të më të ndritur. Gëzuar për universitetin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit Sevdije. Ftojmë tani Djellza Pretenen, ish studente e Fakultetit të Edukimit, të ndajë me ne rrugtimin, sfidat dhe sukseset e saj. Urdhëroni nderuar. Përshëndetje të nderuar. Është nder dhe emocion i veçantë të jem sot këtu, në këtë institucion që ka qenë pjesë kaq e rëndësishme e rrugtimit tim akademik. Ndjej mirënjohje të thellë që kam mundësinë të rikthehem dhe i kam gjithmonë dyert e hapura për të qenë pjesë e një komuniteti që ka në qendër edukimin dhe përgatitjen e brezave të rinj. Atëherë, unë jam Djellza Pretene dhe kam qenë studente bursiste në Fakultetin e Edukimit, ku kam diplomuar në vitin 2022. Momentalisht jam studente në programin master në programin mësimdhënia dhe kurikula. Gjatë studimeve të mia në Fakultetin e Edukimit, unë kam qenë për 3 vite kryetare e Këshillit Studentor. Për gjatë këtyre viteve, kemi zhvilluar aktivitetet të ndryshme në qendër me edukimin e fëmijëve. Fatkeqësisht, gjatë kësaj periudhe, ka qenë edhe pandemia COVID, e cila në ka pamundësuar pjesëmarrjen fizike në ligjërata dhe aktivitete. Por ne, si studente të dhëna pas mësimdhënies, kemi gjetur edhe metoda të tjera, ku vazhdimisht kemi organizuar ekspozita dhe aktivitete virtuale, ku me vetëdëshirën tonë kemi qenë edhe pjesë e shumë orëve mësimore në platformën Zoom të mësimdhënësve të ndryshëm në qytetin e Mitrovicës. Disa nga aktivitetet të cilat i kemi zhvilluar kanë qenë aktivitetet për një qershorin, aktivitetet për nder të 30-torit në bashkëpunim me qendrën burimore dhe Hendikosin, kemi zhvilluar aktivitete për nder të ndërgjegjësimit për autizmin. Gjithashtu, gjatë kësaj periudhe që kam qenë studente, kam pasur fatin që të përfaqësoj Universitetin e Mitrovicës në konferencën për të drejtat e njerëzit për edukim cilësor në Vjenë, Austri. Dhe mbi të gjitha kam pasur fatin që edhe të jem pjesë e një ulumtimi shkencor së bashku me profesoreshat e nderuara të Fakultetit të Edukimit. Faktikisht, aq shumë më ka ndihmuar Fakulteti i Edukimit, sa unë kam arritur të punësohem ende pa i përfunduar studimet në Fakultetin e Edukimit. Unë jam punësuar në vitin e fundit të studimeve si mentore në organizatën Bën e Vet, ku kam qenë mentore për klasat e fëmijëve. Brenda po ati viti, për shkak të përkushtimit dhe të punës së palodhur, unë jam ngritur në detyrë si krye mentore, ku kam pasur përgjegjësinë të udhëheq fushën e edukimit, plan programet, e kurikulat dhe gjithçka tjetër që lidhet me aktivitetet e fëmijëve në Bën e Vet. Mirë po, unë nuk jam dalur me aq. Për shkak të bazës së fortë akademike, unë kam arritur të jem trajnere edhe projekteve të ndryshme, duke theksuar projektin Reload të përkrahur nga UNDP në bashkëpunim me organizatën së bashku. Në këtë projekt, unë kam qenë trajnere për shkrim dhe lexim e personave me aftësi të kufizuara dhe fëmijëve të komunitetit Pakic.
Për shkak të rezultateve të këtij projektit, është kërkuar që projekti të zgjatet edhe për një periudhë të caktuar, ku kam qenë trajnere e fëmijëve të grupit parafillor për t'i mësuar bazat STEAM. Gjithashtu, duke pasur të gjitha këto në bagazhin tim, unë kam arritur që të hap organizatën time dhe për një vit të jem drejtoresh menaxhuese e organizatës Eduaktiv me aktivitete nga më të ndryshmet, duke theksuar aktivitetet me fëmijë për të nxitur dashurinë ndaj kulturës së qytetit tonë. Unë shpresoj që kontributi im për Universitetin e Mitrovicës të mos jetë ndalur me përfundimin e studimeve të mia. Unë kam dëshirë që të vazhdoj si një person që ka kaluar këtë rrugtim, të mentoroj dhe të ndihmoj edhe studentët e rinj dhe studentët që janë aktualisht në studime. Unë kam dëshirë që vazhdimisht të kontriboj në përmirësimin e Fakultetit të Edukimit dhe Universitetit të Mitrovicës në përgjithësi, e të mundohem të bëj këtë përmes projekteve e aktiviteteve praktike për të gjithë studentët. Gjithashtu shpresoj që si të kaluarën sot edhe në të ardhmen të kem mundësinë që me kaq vullnet të përfaqësoj Universitetin e Mitrovicës. Me të vërtet, ky rrugtim ka qenë transformues për mua, jo vetëm në aspektin akademik, por edhe më ka formësuar si individ. Çdo hap që kam marrë deri këtu ka qenë një sfidë që do e bëja përsëri në mënyrë që të arrija atë që kam arritur sot. Urime 12 vjetori i themelimit të universitetit dhe ju uroj edhe shumë suksese në vazhdim. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë Djelza, faleminderit të gjithë prezantuesve, urime e suksese në karrierën tuaj. Për kënaqësinë tuaj, ftojmë edhe një herë në skenë laureatën, kësaj radhe paraqitet me një instrumental tjetër. Faleminderit laureata, zonja dhe zotrinj,
duke ju falenderuar secilin dhe secilin për praninë tuaj sot këtu. Me kaq e përmbyllim këtë manifestim kushtuar 12 vjetorit të Universitetit Isa Boletini në Mitrovicë. Ju faleminderit.